Jemi në prag të formimit të qeverisë së re, por të shohim se çfarë po mendojnë qytetarët. Mendojnë se do të bëhet më mirë apo janë pesimist? Valla, s'besoj kurgjë. S'besoj se merë njërin e biri qetit, shumë e bu, një i gjemë. Me vedhen, sa dun kanë me vedhen, adi kanë pore. Se gjohë me bu, s'bajnë ato. Ne ndojmë për më mirë. Do të thëmë që dishka më mirë, do të më bu. I shala bëhet më mirë, që ata mujmi me nduhe. Se diri shtash më ketë shme thone, për me shë... Me thonë hajna, s'mujmi me thonë, s'irim që shme thonë. Dhe vi kajëm, ne isum sigur në sega njëzë etno, njëzë drugo, ama mislam dhe ka kemi dhe po dobro. Super, e bide sigur në po dobro, novo po dobro, një o shobje që do seja. Ha, shë do vi kajëm zdash, a si të očekujeme? Za podobro život, za site, za cel narod. I tak, mislim neka će biti mnogo podobro, mnogo.